Vrasja e generalit iranian duket se ka ndezur një konflikt mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe Iranit, ndërkohë pritet që kjo ngjarje të ketë ndikim në shumë vende dhe jo vetëm në vende të cilat janë të përfshira drejt për së drejti, por edhe në Shqipëri. Por mënyrën se si, unë jam këtu me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe ish ambasadorin Lisen Bashkurti, i cili do të na jap më shumë detaje rreth kësaj çështje. Përshëndetje profesor dhe faleminderit për intervistën. Faleminderit juve. Fillimisht do doja të dija se cili është roli i Iranit në këtë rajon konfliktual mes Irakut dhe Sirisë. Po, që mbas revolucionit 1979-s, ndryshimet e regjimit politik në Iran sollën një orientim të ri të rolit edhe të pranisë edhe të problematikave që u krijuan në gjithë vendet përreth Iranit. Është një regjim autokratik, teokratik, i bazuar në parimet e gjihadit islamik mos shumti dhe ka ndikuar me politikën e tij ndaj fqinjve, ndaj rajonit, por edhe me qasje ndaj çështjeve të sigurisë ndërkombëtare, sidomos me programin bërthamor, si një nga fuqitë më të rrezikshme për kërcënimin e paqes së sigurisë. Kjo është edhe arsyeja që marrëdhëniet midis Iranit edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtë vit bëjnë 40 vjet që janë marrëdhënie të ngrira, nuk ka marrëdhënie diplomatike formale midis dy vendeve. Në 1995 Shtetet e Bashkuara të Amerikës imponuan edhe sanksionet, embargot kundër Iranit, pat një përpjekje nga administrata Obama për të udhëhequr procesin e negociatave duke arritur një marrëveshje të re lidhur me programin bërthamor dhe një lloj relaksimi të marrëdhënieve midis SHBA-s, Iranit dhe Bashkimit Evropian. Por sërish situata me ardhjen e presidentit Obama dhe me zhvillimet e reja politike dhe përkësimin të krizës në rajon, sidomos me involvimin e Sirisë, të organizatave terroriste, si ISIS, të grupeve fundamentaliste paramilitare në tërë rajonin, kryesisht në Irak dhe në Siri, kriza është ripërkeqësuar sërish. Ndonë se disa vite më parë Amerika i hoqi embargon me shpresën që pas marrëveshjes bërthamore do të kishte një lloj ndryshimi në politikën e jashtme dhe në qasjen e Iranit ndaj fqinjve. Sërish situata mas 2018 ka ardhur duke u përkeqësuar. Epiqendra e krizës ka shpërthyer në Irak, sepse atje është edhe një nga vendet më të dobta nga pikpamja e sigurisë dhe stabilitetit brendshëm. Ka shumë grupe rivale, tribaliste, ka shumë struktura terroriste lokale, rajonale, por edhe ndërkombëtare që operojnë atë mjedis, ka forca paramilitare dhe militare gjithashtu, ka përpjekje për ndërhyrje gjeopolitike të faktorëve fqinjësor, ka 6 fqinj kryesor që ndajnë kufirin me Iranin, për i cilëve interesat e Iranit janë në mënyrë të veçantë agresive në Irak. Kjo ka thellu shumë krizën, të cila shënoi një kulm të ri në fillimin e këtij viti me vrasjen e generalit Sulejman, i cili ishte një nga eksponentët kryesor ushtarak, por edhe politik, për të bërë tërë lojën, tërë skenaret, sidomos në terren lidhur me realizimin e interesave ambicioze të Iranit në rajon. Po, cilat janë forcat politike dhe ushtarake që mbështeten nga Irani në këto vende? Po, Iraku është një konglomerat, një përzierje forcash edhe politike, pranie politike, edhe religjioze, edhe ushtarake, edhe organizata dhe nukle njësi terroriste. Ati janë 3 mos shumti komunitete fetare me ndikim, janë shiitet, ku kryesisht mbështetet Irani dhe në strukturat e tij janë mbështetur kryesisht në këtë element të fanatizmit, radikalizmit dhe violencës që karakterizon. Së dyti janë sunit, po ka më pak influencë, po edhe në sunit ka influenca gjithashtu gjeopolitike rajonale, dhe janë kurdët që përbëjnë një komunitet gjithashtu të shtrirë në disa vende fqinj dhe brenda Irakut. Ka gjithashtu një sër strukturash ushtarake, siç është Quds, është ka qenë kryesore struktura ushtarake, po ka edhe trupa tjera paramilitare, ka organizata terroriste lokale, ISIS dhe agjencitë e tjera terroriste që operojnë në atë rajon, të cilat i krijojnë elemente të shumë të konfrontimit dhe të mungesës qartësisë së stabilitetit. Kriza në Siri ka krijuar një korridor komunikimish me këto struktura shumë të rrezikshme për paqen, sigurinë dhe rajon. Po shteti kryesor sponsorizues i tërë këtij aktiviteti destabilizues
është kryesisht Irani, dhe kjo është edhe arsyeja që reagimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës, po dhe përgjithësi i faktorit perëndimor ka qenë shumë i prerë, shumë i vendosur për t'i dhënë një mësim shembullor këtij vendi me kërcënim për paqen dhe sigurinë në rajon, por edhe në botë. Shqipëria, kujtojmë që vitin e kaluar ka dëbuar dhe ambasadorin iranian nga Tirana. A mund të përfshihet vendi jon nga ndonjë aksion hakmarrës nga Teherani? Po, Shqipëria prej vitesh është pozicionuar qartësisht në politikën e saj të jashtme dhe në lindjen e mesme, në mënyrë të veçantë në krizën në lindjen e mesme. Shqipëria ka ndjekur linjën e perëndimit përgjithsisht Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, por më thekshëm ka ndjekur linjën e Shtetit Bashkuar të Amerikës, duke pas parasysh që vendi ynë është edhe pjesëmarrës direkt në koalicionin kundër terrorizmit. Kemi marrë me trupat tona ushtarake pjesë në Irak, në Afganistan edhe në shumë zona tjera që në kuadrin e NATO-s po dhe të koalicionit antiterror janë ndërmarrë intervenime ushtarake për garantimin e paqes, sigurisë. Shqipëria gjithashtu është një nga vendet që ka kriju një hapësirë për opozitën formale, si më thanë, iraniane, që janë komuniteti muxhahedinëve të vendosur në Shqipëri, çka do të thotë se vendi ynë është i përfshirë direkt në reagimet e faktorit perëndimor ndërkombëtar ndaj zhvillimeve politike në rajon, por edhe në qasjen bilaterale ndaj Iranit. Kjo do të thotë që vendi ynë nuk mund ta konsiderojë veten larg nga ky rajon. Lidhet e problematika që kemi pas edhe marrëdhëniet diplomatike me Iranin, edhe në marrëdhëniet politike që kemi, në mënyrë të veçantë bashkëpunimi i ngushtë i Shqipërisë me Shtetet Bashkuara të Amerikës në tërësi dhe në atë zonë në mënyrë të veçantë e bën Shqipërinë që të jetë target i mundshëm i çdo kërcënimi eventual që mund të bëhet edhe vendit tonë. Prandaj, krahas reagimeve politike, qëndrimeve, veprimeve politike në jashtme në diplomacinë shqiptare, është domosdoshme që të merren edhe masa për sigurinë në vend, gjithçka është e mundshme nga një shtet i njohur për veprimtarinë e tij terroriste në rajonale por edhe ndërkombëtare. Në Shqipëri ka dhe shumë persona të strehuar, të cilët janë kundër regjimit iranian, po kjo a mendoni se mund të përbëjë një kërcënim për vendin tonë? Po, Shqipëria është një pjesë e opozitës politike të regjimit aktual të Iranit. Muxhahedinët janë një organizatë politike e cila ka ushtruar një aktivitet legal, pothuajse zyrtar në shumë hapësira europiane, por edhe Shqipëri në mënyrë të veçantë. Kjo do të thotë që Shqipëria është e pozicionuar qartësisht jo vetëm kundër politikës jashtme, por në një farë mënyrë edhe kundër regjimit politik të Teheranit, pavarësisht se vendi ynë nuk ka qenë shumë loajal, ka qenë shumë korrekt, duke mbështetur në parimet e së drejtës ndërkombëtare, por edhe në strategjinë e politikës jashtme Shqipërisë dhe të aleancës në cilën Shqipëria bën pjesë. A mendoni se po krijohet një lloj përçarje mes aleatëve të NATO-s sa i përket qëndrimit që ka Amerika ndaj Iranit? Marrëdhëniet e SHBA-së me Iranin janë kryesisht marrëdhënie bilaterale të njohura për kërcimin e tyre që në këtë vit bën 40 vjet për kërcimi, kanë pas ulje ngritje, natyrisht marrëdhëniet diplomatike janë krejtësisht të ngrira, marrëdhëniet ekonomike janë në kuadrin e sanksioneve të imponuara nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, marrëdhëniet e sigurisë u përballën kohët e fundit me krizën e sigurisë kryesisht në Irak. Marrëdhëniet në plan global ndërkombëtar lidhen me marrëveshjen për armët bërthamore. Midis Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, por edhe shtetet veçanta të BE-s, nuk ka pasur gjithnjë një qëndrim të unifikuar këtë çështje. Në tërësi prandimi është i orientuar drejt respektimit të marrëveshjeve ndërkombëtare, të drejtës ndërkombëtare, por edhe të detyrimeve që ka çdo vend i veçantë për rujtjen e paqes së stabilitetit në botë. Ndryshimet lidhen me përfshirjen e këtyre vendeve. Shtetet Bashkuara të Amerikës janë përfshirë direkt si udhëheqës të koalicionit kundër terrorit dhe prezent me trupa ushtarake për pranim më intensive në Irak, në Afganistan. SHBA ka qenë dhe mbetet nga forcat kryesore që mund të garantojnë qëndrueshmërinë e rajonit dhe i kontribuojnë paqes së stabilitetit. Ndërkohë që vendet e Bashkimit Evropian si organizatë tërësi, por edhe vendet e veçanta janë më pak të involvuara. Natyrisht për pozicione geopolitike të veçanta, dallueshme që ka SHBA dhe Bashkimi Evropian, ka edhe nuanca të ndryshme në qëndrimet e veçanta. Megjithatë, trojka kryesore e BE-s, Britania, Franca dhe Gjermania, kanë marrë një qëndrim të qartë pro Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ata kanë dënuar përgjithsisht aktivitetin politik
edhe terrorist dhe të destabilizues të gjeneral Sulejmanit si një prej eksponentëve kryesor politike strategjike të Iranit në rajon. Gjithashtu, ato kanë bërë apel për një vetë përmbajtje me qëllim që të parandalojnë eskalimin, përshkallëzimin e konfliktit, i cili mund të krijonte një vatë shtesë të tensionit në një rajon edhe aq shumë i ngarkuar me kriza. Në çfarë mënyrë mendoni se do të ndikojë dhe çfarë efekti do të ketë për Shqipërinë fakti që është pro SHBA-s në gjithë këtë konflikt që ka me Iranin? Çfarë i kushton Shqipërisë? Në media shpeshherë thuhet qëndrimi i Shqipërisë pro SHBA-s, po qëndrimi i Shqipërisë pro SHBA-s në fakt është qëndrimi i Shqipërisë pro interesave të veta. Përputhen plotësisht interesat e Shqipërisë, po dhe interesat e shqiptarëve në rajon me ato të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Ka një përputhje interesash në këtë çështje. Nuk është vetëm thjesht mbështetje e politikës SHBA-s. Shqipëria është një vend demokratik, është një vend i orientuar drejt euroatlantizmit, antar i NATO-s, interesat tona të sigurisë janë të përbashkëta, interesat tona të integrimeve janë të përbashkëta, kështu që edhe interesat gjeostrategjike në çastin ndaj zonave të krizave do të jenë të përbashkëta. Natyrisht që Shqipëria lypet të jetë e përgatitur për të përballur edhe me koston e qëndrimeve të tilla. Sot lufta kundër të vendeve që strehojnë terrorizmin ose që ushtrojnë aktivitete të tilla terroriste, agresive, edhe në shkelje të së drejtës ndërkombëtare dhe të parimeve të paqes e të sigurisë e stabilitetit në botë, është një angazhim që ka koston e vet. Për këtë arsye, ndonse në kuadrin e NATO-s Shqipëria ka element të fuqishëm të sigurisë së saj nacionale, sërish është e nevojshme që të shoqërohet edhe me masa ekstra suplementare të veçanta të sigurisë në rajon, duke ditur që shumë faktorë, jo vetëm Irani, po ka edhe faktorë të tjerë, të cilët kanë treguar një qasje pro-iraniane përgjithsisht. Për shembull, Rusia mbajti një qëndrim agresiv kundër SHBA-s, duke thënë akuzuar SHBA-n që ka shkelur parimet të drejtës ndërkombëtare. Profesor, pikërisht për këtë, por jo vetëm për qëndrimin e Rusisë, por edhe të Kinës dhe Turqisë për aktivitetin ushtarak të Iranit. Çfarë na thoni? Po Rusia ka mbajtur qëndrim të qartë, ka qenë pro gjatë tërë periudhës së krizës në Irak dhe në atë rajon ka qenë pro regjimit të Iranit, një aleancë pothuajse të njohur me Iranin dhe me Turqinë. Gjithashtu kam mbështet fuqishëm politikisht, diplomatikisht, por edhe strategjikisht regjimin e Bashar al-Assadit në Siri dhe atë të Saddam Husseinit, kështu që në një farë mënyrë Rusia ka mbështetur forcat e aksit të së keqes në atë rajon, ndërkohë që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë udhëhequr koalicionin më të fuqishëm ndoshta ndërkombëtar, ndonse mungon një konsensus ndërkombëtar në luftën kundër terrorizmit, me qëllim që të jo vetëm të ndryshojë një masë konsiderueshme regjimet që përbajnë rrezik ndërkombëtar, por edhe të kontribuojë paqes e stabilitetit në atë zonë. Nga ana tjetër kemi edhe involvimin e Turqisë, si rezultat i politikave që ka ndërmarrë presidenti Erdogan. Qëndrimet e Turqisë janë afruar më së shumti me Rusinë dhe me Iranin. Mos harrojmë që vizitën e parë në Iran pas shumë ndoshta vitesh e dekadash e ka ndërmarrë pikërisht presidenti turk, që deklaroi në Teheran se Irani është shtëpia ime e dytë. Gjithashtu Turqia është involvuar edhe ushtarakisht në Irak me pjesëmarrje direkte. Ka edhe iniciativa të tjera ushtarake Turqia në rajon, çka do të thotë se nuk është krejtësisht e qartë cila është strategjia e Turqisë. Ajo që lexohet deri tani është se më së shumti është rreshtuar për krah Iranit dhe Rusisë, sesa për krah Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe perëndimit në çastin ndaj krizës në rajon. Ndërsa vendet e tjera kanë probleme shumë më serioze, për shembull Siria është një vend në një krizë tmerrsisht të ashpër, të paqartë në dinamikat e saj të brendshme. Regjimi i Asadit është një regjim i njohur si strehues, sponsorizues i terrorizmit, ka ushtruar një represion të jashtëzakonshëm kundër qytetarëve të vet, popullit vet. Kriza atje është ende kaotike, ndërkohë që Arabia Saudite është më afër bashkëpunimit dhe mirëkuptimit lidhur me krizën në rajon, çastin në rajonet me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka një bashkëpunim më lojal duket në atë çështje. Janë involvuar në krizë patjetër edhe Kina, ndonse Kina është pak e konsideron veten pak më jashtë këtij rajoni dhe impakteve që do të sjellë ai rajon. Sidoqoftë, prania e Kinës dhe loja e Kinës nuk është jashtë lindjes mesme, jashtë Azisë perëndimore dhe jashtë Afrikës veriut dhe lindore njëkohësisht. Izraeli ka interesa absolutisht strategjike në rajon,
është një nga vendet më të kërcënuara nga regjimi i Iranit. Irani ka deklaruar më se një herë se tenton ta fshijë nga harta politike shtetin e Izraelit, por edhe për arsye se Izraeli njihet si një nga mbështetësit dhe aleatët kryesorë të Shtetit Bashkuar të Amerikës në politikat e tyre në rajon. Pra kemi një kompleks faktorësh brenda Irakut, kryesisht për shkak të konflikteve të mëdha dhe grupeve rivale politike, fetare dhe ushtarake, ka involvim të vendeve fqinj direkt, të cilët kanë interes atyre disa për cilave përplasin ose përkojnë me njëra tjetrën, ka implikim të fuqive të mëdha, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Rusia, Kina, si dhe vendeve fuqit të mesme, në të veçantë Turqia, e cila ndikon me rolin, prezencën edhe politiken dhe veprimet e saj në cënimin e disa ekuilibrave në atë rajon. Profesor, si një njohës i mirë i çështjeve ndërkombëtare, deri në ç'përmasa mendoni se do të arrijë ky konflikt si pasojë e vrasjes së gjenerali, duke qenë se janë përfshirë edhe vende superfuqi? Është shumë e vështirë të parashikohet se çfarë drejtimi do të marrin ngjarjet. Ajo që mund thuhet deri tani është që kemi një ritensionim të krizës, ndonse palet nga qëndrimet e deklarimet e tyre, qoftë Teherani ashtu dhe Shtëpia e Bardhë, kanë treguar se nuk janë për një përshkallëzim të shpejtë drejt për drejt të situatës. Palet kanë vepruar deri tani, po Shtëpia e Bardhë deklarua që deri tani nuk ka ndonjë dëm nga goditja revanshi i ndërmarrë nga Irani kundër baza ushtarake në Irak, ndërkohë që Irani gjithashtu nga ana e tij deklarohet se ka ndërmarrë një veprim të bazuar në artikullin 51 të Kartës së Kombeve të Bashkuara, pra një veprim me karakter mbrojtës, jo agresiv, jo sulmues. Të dy palët në planin e deklaratave kanë deklaruar se nuk janë për përshkallëzimin e krizës dhe për të provokuar një luftë rajonale apo botërore. Duke qenë se vendi jo nga kjo ngjarje nuk mund të jetë indiferent ashtu siç e tham, ç'duhet të bëjë specifikisht në kushte të tilla Shqipëria? Unë do të sugjeroja që është domosdoshëm që tërë sistemi i sigurisë kombëtare kërkohet të jetë një gjendje alertë, një gjendje të ngritur, në mënyrë të veçantë të lartë. Strukturat e sigurisë kombëtare, ushtria, shërbimit inteligjente, forcat e veçanta, agjencitë specializuara që kemi, lypet të forcojnë akoma më shumë bashkëpunimin, fukuadin e informacionit, të komunikimit, të bashkëpunimit me aleatët tanë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, me fuqitë e NATO-s, po gjithashtu kërkohen edhe masa të veçanta, duke pas parasysh se jemi në marrëdhënie bilaterale specifike me Iranin, një marrëdhënie krize me Iranin, duhet ta pranojmë këtë, si në planin politik, që janë marrëdhënie krejtësisht të ngrira, në planin diplomatik që janë marrëdhënie krize, por edhe për faktin që Shqipëria është involvuar me pjesëmarrje aktive në atë rajon dhe opozita e Iranit, opozita politike e Iranit ndodhet një pjesë e saj në Shqipëri. Këta janë të gjithë faktorë që bëjnë objektivisht rrezikun e krizës të reflektohet edhe në çështjet të paqes, stabilitetit dhe sigurisë në Shqipëri. Prandaj sistemi i sigurisë kombëtare kërkohet të jetë gjendje alerte dhe i mobilizuar dhe i gatshëm për të parandaluar efektet e krizës në Shqipëri. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.